Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se erdhët në kuzhinën e Rajanës. Sot për ju kam sill recetën e përgatitjes së akullores në kushte shtëpie. Meqense jemi në stinën e verës dhe tani është vërtet nxehtë, mendova që t'ju sjell recetën e akullores në mënyrë që ta përgatisni në shtëpi dhe të freskoheni të gjithë. E mira e kësaj akulloreje është se përveç se ju kontrolloni përbërësit dhe sasinë e sheqerit që do të përdorni, gjithashtu nuk do të përdorni as vezë, por ju duhen shumë pak përbërës. Mëndishni deri në fund për të parë procesin e përgatitjes së akullores, të cilën unë e kam përgatitur me krem pana ose krem hopla dhe qumësht të kondensuar. Në fillim, do t'ju tregoj procesin e përgatitjes së qumështit të kondensuar. Ka shumë mënyra dhe versione të përgatitjes së qumshit të kondensuar, megjithatë, unë do t'u tregoj një nga versionet se si e përgatis unë qumshtin e kondensuar. Ju duhet vetëm qumësht dhe sheqer. Për këtë, në një tenxhere, unë kam shtuar 2 gota e gjysëm me qumësht. Gota që unë kam përdorur në këtë rast është gotë 250 ml-she. Gjithashtu në tenxhere kam shtuar edhe 4 ose 5 lugë gjelle me sheqer. Sasinë e sheqerit e vendosni ju vetë, në varësi edhe të shijeve tuaja, por edhe në varësi të sasisë së qumshtit që do të përdorni. E vendosim tenxherën me qumshtin në zjarr dhe e trazojmë derisa sheqeri të tretet. Edhe kur sheqeri tretet, e lëm qumshtin në zjarr mesatar që të filloj dhe të marr valë. Do ta shikoni qumshtin kur të filloj të marr val, pasi mund të ndodhë që qumshti të zjej shumë shpet dhe të derdhet. Prandaj, në momentin që fillon që qumshti të marr disa herë val, atëherë e ulni pak nxehtësinë e zjarrit edhe e lini qumshtin që të zjej nga dal, derisa qumshti të filloj dhe të shtroj. Unë në këtë video kam bërë shumë pak qumësht kondensuar, vetëm sa për të bërë akulloren. Por nëse do të përgatisni më shumë, atëherë sigurisht që do të përdorni më shumë qumësht dhe më shumë sheqer. Mos harroni që her pas here ta trazoni qumshtin, edhe mirë është që për këtë recetë të përdorni një tenxhere të trashë në mënyrë që qumshtit mos digjet në pjesën e fundit të tenxheres. Kur qumshti të filloj të trashet, tani kini parasysh që ta shikoni qumshtin për trashësinë që doni që qumshti të ketë në fund. Nëse në fund fare shikoni që qumshti ka marrë trashësinë siç e shikoni dhe në video, në këtë moment e heqim qumshtin nga zjarri dhe lëm që të ftohet pak. Mos mendoni që është i hollë, pasi me kalimin e kohës kur qumshti të ftohet, do të marrë edhe trashësinë që duhet, pasi qumshti do të trashet edhe më shumë. Nëse në fillim unë përdora 2 gota e gjysëm me qumësht, në fund fare, kur qumështi trashet, duhet të dalë vetëm një gotë me qumësht kondensuar, pra diku te 200 ml qumësht i kondensuar. Në fund fare, qumështi që përgatisni ka me të vërtet një shije shumë të mirë, ka trashësi perfekte për ta përdorur për ëmbëlsira të ndryshme dhe në rastin ton për ta përdorur për akullore, por mbi të gjitha ju e kontrolloni vetë edhe sasinë e sheqerit që do të përdorni për qumshtin e kondensuar. Kur qumshti i kondensuar është ftohur mirë, tani do të fillojmë të rrahim kremin pana ose hopla që përdoret për ëmbëlsira të ndryshme. Për këtë në një mikser hedhim 300 ml krem pana ose hopla dhe nëse doni shtoni edhe 2 ose 3 lugë gjelle me sheqer pluhur. Unë në këtë rast nuk i kam shtuar sheqer, pasi ka qumsht i kondensuar që unë kam përdorur për këtë recetë. Nëse mendoni që qumshi kondensuar që keni ka sheqer mjaftueshëm, atëherë do t'ju sugjeroja që të mos përdorni shumë sheqer për akulloren tuaj. E rrahim kremin pana me mikser ose edhe me një rras elektrik, derisa të shikoni që kremi pana merr formën e një mase kremoze. Dhe kur kremi pana është rrahur mjaftueshëm, tani te kremi pana do të shtojmë edhe qumshtin e kondensuar që përgatitëm. Ose mund të shtoni 200 ml qumësht kondensuar ose qumësht panda të blerë. Sigurohuni që kur ta hidhni qumshin e kondensuar te kremi pana, qumshti i kondensuar të jetë i ftohtë, pasi në të kundër do të shkri kremin që ne kemi rrahur. Edhe më pas, me një spatul ose edhe me një tel kuzhine, mund t'i përzjeni së bashku kremin pana me qumshin e kondensuar
ose po të doni mund t'i rini për fare pak sekonda me një raz elektrik ose dhe me mikser, derisa të shikoni që gjithë masa është bërë e një trajqme. Edhe më pas, të gjithë masën e keni gati. Tani në këtë pik, po të doni, akulloren e keni gati për ta vendosur direkt në ngrirje në frigorifer, ose po të doni mund t'i shtoni edhe për bërës të tjerë si pas shijeve tuaja. Mund t'i shtoni frutat të ndryshme, mund t'i shtoni, si që kam shtuar dhe unë, biskotat të ndryshme, copa çokolate, ose mund t'i shtoni për shëmbullara, bajame, pra si të keni dëshirë. Unë në këtë video i kam shtuar çokolatë zezë të grirë dhe copa biskotash të thërmuara. Por kjo është totalisht në dëshirën tuaj, nëse doni, mund mos i shtoni fare, asnjë lloj gjëje, edhe direkt mund t'a vendosni në ngrirje. Nëse vendosni t'i shtoni për bërës të tjerë, i shtoni ato te kremi që ne kemi përgatitur, më pas i përzjeni let me telin e kuzhinës, edhe të gjithë masën e kremit që përgatitëm, e hedhim në përkuti plastike të cilat i mbyllim mirë me kapak, edhe më pas i vendosim në ngrirje në frigorifer. Do t'i lëm në ngrirje për të paktën 3 ose 4 orë, ose derisa të shikoni që akulloria ka ngrirë mjaftueshëm. Më pas, akulloren e heqim nga ngrirja dhe e shërbeni sipas dëshirës suaj. Duke qenë se unë në shtëpi nuk kam një lukë të posaçme për të nxjerrë akulloren, sigurisht këtë gjë mund ta bëni edhe me një lukë. Pasi shija e akullores është me vërtet shumë e mirë dhe nuk ka rëndësi forma e saj në fund. U asiguroj që me vërtet kjo akullore del shumë e mirë, fëmijët do ta pëlqejnë shumë. Dhe ju nuk keni përse ta blini me akulloren të gatshme, kur fare thjesht me dy përbërës mund ta përgatisni në shtëpin tuaj. Madje të gjithë procesin mund ta përgatisni vetë dhe të kontrolloni edhe sheqerin, pra të mos e bëni me shumë sheqer, por të kontrolloni edhe përbërësit e tjerë. Nëse kjo video ju pëlqeu, do t'ju isha shumë mirënjohëse nëse i jepni asaj një like, si dhe shpërndani me miq dhe familjarët tuaj në rrjetet sociale. Kjo më ndihmon jo vetëm mua, por edhe kanalin tim që të rritet akoma dhe më tepër. Mos harroni gjithashtu që të abononi në kanalin tim për më shumë recetë të tjera, si dhe të shtypni zilen e vogël anash kanalit, në mënyrë që të njoftoheni sa herë në kanal postohen recetat e reja. Ju falenderoj të gjithëve që më ndoqët dhe në videon e sotshme, bashkë do të dëgjojmë sërish në videon e radhës. Deri atëherë, Zoti ju beqatoft të gjithëve.